Unë po paralajmëroj këte? Po si po e paralajmëroj unë këte? Po në qofë se kryeministri firmos dhuratën kryeministrore 100 euro për vot, nuk është përgjithësi opozicë kjo. Në qofë se kryeministri firmos mbjedhjen e 10.000 hektarëve kanabis për vot, kjo s'është përgjithësi opozitës. Në qofë se kryeministri firmos faljen 150 milion gjobave 2 ditë para zgjedhjeve, kjo nuk është përgjithësi opozitës. Cila është, thoni ju këtu, përgjithësia e opozitës? Çfarë mendoni ju se mundët opozita qëtë shëmbyllë në këtyre? Pa mundur, asnjëri i qytetëror, nuk mund të mbyllë sytë para këtyre. Por, këto që janë të njohura, se nuk janë të panjohura, as nga këto, këto, pavarësisht, çdo vot duhet numërohet. Ky është qëndrimi ynë. Tani, edhe njerë. Po. Tani, edhe njerë. Nuk janë dhanë kur 138 licenca për 10.000 hektar kanabis. Nuk janë dhanë kur 100 euro për vot publikisht. Nuk duhet që na pegojnë mjergulla të shohim drurt. Nuk ka ndodhur kur që të falen 2 ditë para zgjedhjeve 150 milion euro gjoba. Nuk ka ndodhur kur që në një vit elektoral të arrestohen apo të jenë në proces politik 3 lidhës e partive opozitare. Nuk ka ndodhur ndonjëherë këto. Ka një rekord historik ky vend. Kjo është hera e parë. Besoj se jemi dakord. Kështu që asnjë prej këtyre nuk pajtohet me një proces zgjedhor të drejtë. Nuk pajtohet me parimet ndërkombëtare të zgjedhjeve të lira. Por kjo prap, dhe këto janë publike, nuk duhet që asnjë demokrat të shmang apo të tregoj lodhjen më të vogël, megjithëse lodhja është normale, në vlerësimin dhe numërimin e çdo vote. Besoj se përgjigja ishte shterruese. Urdhroni? Nëse ndërkombëtarët do të njohin këto zgjedhje, Partia Demokratike dhe ju do të pranoni rezultatin e dalë nga kutitë e votimit? Vetëm ai që është sipër mund të ndaloj Partinë Demokratike pa bërë gjithçka për të mbrojtur votin e shqiptarëve. Ky komb do votoj i lirë. Ju them unë ju. Forcë në botë nuk do ketë të pengoj shqiptarët votojnë të lirë. Urdhoni? Trumpi është një forcë që mbështet fuqishëm zgjedhjet e lira në Amerikë dhe në botë. Pra dhe njëherë. Asgjë. E kuptoj pyetjen, di unë atë. Jo. Të harroj kush se mund të pengoj shqiptarët pa realizue, pa votu edhe ata si kombet tjera të lira. Faleminderit. Do qëmë zotin Berisha, i cili përveç këtyre komenteve të